Ligji për kontrollin e duhanit ka mbi një dekadë që është miratuar në kuvendin e Kosovës, por ai nuk ka gjetur fare zbatim. Ky ligj nuk është respektuar as nga vet institucionet, derisa më së shumti shkelet nga lokalet e gastronomisë. Për pirjen e duhanit në ambientet e mbrenshme të lokaleve, qytetare shprehen të shqetësuar. Çdo herë vjet theshin që kina ndaluar, që imrana mos më pidoni, po prap njejt pjet, skipse i me thmi ose me pleq, kjo është shumë problem. Sa nuk doni se pi, po është për shamës shumica e pi, normale, po është veni ku pjet jashtë dhe që kjo është shumë problem. Po, lohe mirë, sa me pidoni, kërkun heqë, asë po, na ka, zbon me pi heqë, mrenën nuk bon me pi. Derisa nga shoqata e gastronomëve të Kosovës, thonë se janë një numër shumë i vogël i lokaleve që respektojnë këtë ligj. Nga kjo shoqat kanë thënë se bashkë me komunën e Prishtinës kanë formuar një pilot projekt për respektimin e këtij ligji. Që nga e kohë dhe në tani është në shkallë shumë e vogël për të mos thënë do thotë jo fare, po në shkallë tepër modeste e lokaleve të gastronomisë të cilat respektojnë ligjin e duhanit, po në po flasim vetëm për një sektor të veçantë, o po flas për të gjithë domenet të cilat përfshihen do thotë dhe janë baza të ligjit të duhanit. Nga Agjencia Ushqimit dhe Veterinaris, kanë thënë se për zbatimin e këtij ligji duhet bashkimi të gjitha digastereve. Zëdhënësi kësaj agjencie, Lamir Thaçi, ka thënë se numri inspektorëve është shumë i vogël për të kontrolluar gjithë Kosovën. Që një ligj të gjej zbatosh më ri, edhe respektimi duhet jetë i gjithëmbashëm nga të gjithë, por edhe mbikëqyrja duhet jetë nga të gjitha institucionet që janë titullar për bo mbikëqyrje. Gjitha ministrit që kanë inspektorate, kanë mandat dhe gjithë udhëhecit, qoftë të institucioneve publike, qoftë kompanive private, janë persona përgjegjës për të mbikëqyrë zbatimin e ligjit dohanit brenda hapsirave që ata menaxhojnë. Ndërkësh nga Ministria e Shëndetësisë nuk kanë kthyer përgjigje. Ligji për kontrollin e duhanit ka hyrë në fuqi në maj të vitit 2013, i cili parashen ndalimin e pirjes së duhanit nga hapësira të mbyllura, por që zbatimi i tij vazhdimisht është sfiduar në të gjitha qytetet e Kosovës.